Selam aleikum të ndëruar të gjuës, ju përshëndesim gjithë juve që përna ndjekni të akomi me edicionin më tri të emisionit edukativo fetar me neve në studio, profesor dr. Shevqet Krasniqe. Selam aleikum, profesor. Aleikum, selam, rahmetullahi, u barakatuh. Të ndëruar të gjuës, telefoni që ndroni hapur 024-156-614 që tani mund të na telefononi që t'i parashtroni direkt pyetjet e juaja, por edhe SMS pyetjet në po të njëti numër, pra i prisim 024-156-614. Profesor, nga regjia ma bëjnë me dje që e kemi një të gjuës, po e marim me njëherë. Alo? Selam aleikum. Aleikum, selam, urdra. Kom një pyetje, për shemëm, unë e kom matërën pak si smontë. Dhe më thonë, bobreket i ka të ti smont, njënin e ka komplet smont, edhe tjetërin e ka 30% i punon. Ta shë, dëshë me dit, a bon ka në fes me, dhe më thonë, me e dhuru unë e njo. Nëse unë i kom regu, për shë, bobre. Po, në vjen keq nëse ka mundësi vetëm edhe një herë me pyten sepse nuk pari me dëgju. Po, dhe më thonë, matërën e kom, është e matërën, ka pëtëni, amën i ka të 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 mund. Po? Bubrek, nuk e di, amë kërtoni, bubreket. E kjartë? Di bubrek. Dhe më thonë, njënin i ka komplet të mund, edhe tjetër i ka... Ta është, unë... Bon halal se fillimisht nuk e dëgju mirë, kishim pak probleme. Faleminderit, selam hodës. Aleikum selam, ju përshëndesim. Profesor, thot motrën e kam smur, me që të dy bubrek ti ka smur, njërin e ka pothuajse plotësisht të jashtë funksionit edhe tjetrin gjysmë ashtu. A kam të drejtë unë thot më adhuru njërin vesh këtimën motrës? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala meb'uthi rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men seleke tariqahum iqtada bihedihim ila yevmiddin. Allahümme erinil haqqa haqqan ve rızukna ittiba'ahu ve erinil batile batile ve rızukna iştinabe. Allahümme rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إنك تجعل الحزن شئت سهلا فلندريم الله نمضروار تبارك وتعالى ذبيم سلوات في غنبيرنا بكوار صلى الله عليه وسلم بشوك تتيت دروار ذبيت جثة مسلما ذا مسلمان تسلت رغن تيرا كان فسوار فستيت دروار لزر ذا موترك دتييني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhurimi i gjymtyrve të trupit në këtë rast të veshkën, motrës, vllaut, kujdo qoftë, me qëllim për me ndihmu, me ia lehtësu jetën, se me ngjallë me ia shpëtu jetën nuk mundesh pa dashur Zoti e gjelën dorë të Allahut, por me ia lehtësu jetën e tij nëse ai ka ymer. Nëse kjo punë bëhet për hir të Allahut, për izzet Zotit, pa interes të dunjas, pa lek, gratis, ka sevap të madh të Allah Azza wa Jall. Sepse kjo është kulminacioni asaj çka në gjuhën shqipe quhet altruizëm, e që nuk është fjali jona, por e huazuar nga gjuhë të tjera. Në këtë zaman, këtë kohë, kemi shumë fjali të huazuara. I bie, e që i bie, me dhanë tjetërit për parësi me lanë vetën keqë. Për shambull, je unë të shumë, edhe këtë dë bëgë veç për veti. Ti mësë me humërë të bëgë, nuk vdesë, ama leo dhe shala, shtrehesh për toke, ta zonë me kona gjiru shumë të nditen, dhe nuk ka buk për dy vetë. Ti veç bën me iftar, me ne i pikuj, se diqka, dhe bukën tjetër ja jep, shokët të në vlatë të në botërës të në prindit të në djallit të në, e kështu me radhë. Pra, jep tjetër për parësi, duke lanë vetën keqë, duke dëmtu vetën.
Kjo është kulminacioni i bamirësisë i humanizmit. Bamirësia është më dhënë dikujt edhe një pikë gjak, e që është shumë sevap. Po kur si nuk mbetesh vet keq. Përkundrazi ki hajër vet, sepse gjaku riparohet, përtrihet. Është shëndet, thonë mjekët, me dhënë gjak. Por me dhënë veshken, të me thonë me dhënë një pjesë një gjymtyr, një pjesë të trupit, që ajo nuk kompenzohet, nuk riparohet. Pra bën i ndëruar me dhënë motrës, veshken bën, fetarisht bën, bën dhe kujt dhe qoftë. Por, sheceka në mënyrë të përgjithshme, e tash po e veçaj, nuk lejohet me lekë me pare me shi gjymtyrën e trupit. As një gjymtyrë trupit, as kujtë, e pare e dyta, nëse mjekët e vërtetojnë, apo janë të bindur, apo afë janë shumë të bindur, mos 100% e shumë të bindur, se kje veshke jotja nuk të paralizën të nuk të mbytë, që ta marrën, po vetëm pak ma i zbetë, pak ma i dëptë. Nën tre, kjo veshke jotja, po që a gjimtyre trupit tëndë, i përshtatet dhe ka shpres të zoti që ka me hynë funksion dhe ka me i kry punë dhe ka me alecua jetën personi tjetër që e mërë veshke në kitë ras motrës tane. Në kësa rast e bënë ndëruar dhe ki se vaftë ma të Allahu Azza wa Jall. Dhe kjo është gjëhtë shumë shumë i mirë. Allahu të paguft, e shpërbleft, e trujt, e të shëroft atë motër jara, bel alimin. Po. Kalojmë tek pyetjet të cilat na kanë arritur apo i kemi një telefonat sërish. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam, urdhra. Hoxhë. Ma kanë thotë djalin, i ta sfotutë dhe ka marrë traum. As nuk po del pi shtëpis, po rrëmë shmrana. Nuk pi fol kërkojna. Ma kanë thotë. E kom çuna për hadëmar, e kanë shikuar me Kur'an, kanë thënë s'pas ka kur gjë. E tash të lutna një këshill për juve. O sa më? Dhe, a mundet me djetë të kushera për një? E kure ka... Po... Sa vjetë i ka djali? Djali ka dy... Që sa vjetë e kanë tut, kur? Tri vjetë. Aha, për që për përrena? Veç për nuk del për shpisic, a si fol kërkujna, nuk i del kërkujna heç, tutët, adin e kështu me rrën. E, a kështë e mujtë të si hoqë, me cilë Kur'anin ose ti në madhon i këshilë se... E kumë quna për hadëllar ata me Kur'an e kanë në këshilë, kanë thosë pas ta kur gjë. Mirë, falem deri. E kanë që të mjeko? Jo të mjeko, se kumë që vetëna për hadëllar, 3-4 vene e kumë që, të një hoqë në Feriza e kumë që, ka këshilë me Musaf, aj, e ka kontrolu, aj, i ka thonë veç një bo, do, shtrime, mas të me bo, e kumë ka vdu që... Ai nuk po tutë të shumë, po ka frikë, këm ka vdu, e ka tutë dhe që të më rrë. Qënë vështë rrë e ka kontrolu, e da i të shumë ka tonë, të dritë njajtë, në më sërë. Që po më ndonë të? Mirë, falim dirit, për shëndesim. La haula wa la kuvvete illa billahi illa li il adhim. Së pari, do t'ja kujtojmë tanë, qëtëtarëve tanë. Atyne që janë dëgjojnë, ata mja përcjellë të tjerëve. Se, prej gjenahëve më të më dha, bane mend, prej gjenahëve më të më dha, që ka mundet me i ban njeri unë këtë dynja, është me tut tjetërin. Me tut tjetërin. E pasojat e sajna, taj që tut, jo taj që tutet, pejgamberi sallallahu aleyhu sallem ka thonë, men efza'a, mu'minen efza'ahu Allahu jawme al-qiyame, ai cili tut, o fjala me tut me trishtu vllahun e vet, njerin të hujin, këndë qoft në këtë dynja ka për ta trishtuar atë, për ta friksuar i ma dhe Allah ditën e gjikimit. Tani ai person i cili është i trishtuar dhe i friksuar ditën e gjikimit, aja është bara zimej falimentuar, i humbër dhe i shkatruar, dhe i dënuar gjithësësi. Pse? Sepse ka tut njeri unë këtë dynja pa pikfajt. Ata të cilët e tutin, dikend ata s'kan men,
ata janë të papjekun, ata janë fëmi edhe nëse me vjetë janë burra, ata janë fëmi, është haram me tutë personin, është haram, e shef djali gjenahit, zotit, e shef sharpasoje, e tutë djalin, mërë djali traum, edhe mbetet mëran tutët për gjithkujna, në këzëm e dal jashtë. Tani, kush është fajtor për këtë? Kush është fajtor? Është që ka tutë, e që është rënaj qëtë, e që është flanaj qëtë, e që është hanë e pini qëtë, kurse ka bo gjithë këtë gjëna të madhë, qëfar pasoja ka bo? Nuk banë o ju njerëz, o ju njerëz nuk banë, nuk banë me tutë kur kanë, dhe nëse shehni dikën që tutë, dikën këshilone, qërtone, tërhiq një vrejtjen, thuj nuk banë, është haram, është ndaluar, mundet njëriju të mejra pikën zemër, me kapin frakti, mundet me vdek, mundet me uqmendur, mundet me uqmendur, pe tutës njëriju mundet me uqmendur, me pësu defektën të ru, dhe mundet sikur se kjo vëglushi, nuk qmendet, ama mërë qash traumë sa që pëderi nuk del. Elen shkollën, elen punën, e bën të lashe nanën, e babën, e familën, e krejt. Kush e fajtor? Një viran. Një pamen. Një marrë. I pa kulturë. I pa ndërgjegje. Që tu djalin. Nga vlanë motër. Të paske pas djalit të hëgjëllartë, djalin një vanu ka qëndash me qëtë të mjekët, motra jam. Djalit me qëtë të mjekët. Sigur se të ferit doktor ferit agani, ose keni doktor shumë të mirë atjen, edhe në Gjilan është një qëmajl i shkelqyshëm, është kolegë të njëtin profesion me Feridin, ose të ndonjë tjetër, dhe të me që djalin të mije ko, sepse pas e ke pas të hëgjëllart dhe nuk ka pas dëbi djali, nuk ka pas shaj përvërsimi, unë nuk pedi, natyresht por, pa kam dro, pa kam frik, se djali ka pësu në do një defekt në tru, nga të frike e madhe, e që tash kjo është problem i neuropsiatrave, i neurologve, e aty në mjekve që mirën me tru, ata e neuropsiatrate, neurologte, jenë disa drejtime. Djali me qua atje me një herqo, bë konsulto me ta. Tani, na një për ty në kome të thonë që, ose përhojgjë, ose nuk e përhojgjë, ose mërë barë në djali dhe të regën, që ishë me, që me bu me djali. Sëpse unë përmendoj, që djali do të me shku të mjeku, për të njëtën ko, nështë të mjeku të kalëzën ma mirë se unë, djali do të me marë me qitë jashtë dal nga dal. Tri vjetë e keni lanë mërëna, te për e keni ba. O doftë a nana, a baba, a nej macaniki tina, mashatari tina, me marë pak shëpëllina me tëpe, hajde përshkojmë të dajtë pake, hajde përshkojmë atje pake, që hipëm bashken kërre, s'ka ku që pëtu të shë, në hersi me zëre, së të mashtruhe, herën e dytë, qashtu apet të tretën e, ndykur me thonë që herën e parë dole dytën, s'ka kur gjësë kësha më tute, nësë pëtu të me, pa dalën për lujmë pak qështuhe, dhe të mashtru djallin. E shkëm të dajtë, e përdojnë me shkëmë të blejtë diçka në shqytore, e përdojnë me shqyja të bitesh ata mënë, jam e blejnë me hungë, jam e pije, jam e blejnë me lëcina në miltore, jo, pëse sene, diçka që ka qef djali, e përdojnë me të blejnë i tëpe, jo, marve zgjithë tje, qështu. Me marve me qitë, jash djalin. Kanë dikur nalet, për ka dalë të e mashtruetu, vësej qështu këmë të thonë dhe mjeko. Më zvashdani më maj djali më rana, Allahu ju rujt, por fillim e shkani të mjeko, shkani motër të mjeko, të cili mjek qëka ish ka me të thonë, kime tep ullzim në shkuve të neurologu ose të psikiatri.
sepse djali ka bëj me tru. Friga e madhe ka ndikuar negativisht në ndonjë pjesë trunit, e që kjo është fushë tyne, mjeku nuk ka fushë jonja. Allahu ta sharoft, ja Rabbel Alemin, Allahu ta sharoft, ja Rabbel Alemin, Allahu sharoft ta djal, ja Rabbel Alemin. Nuk e di, a kemi dëgjues linjen direkte? Po, alo? Alo, mama, selam aleikum. Aleikum selam, urtroni. Shiko, dështëm nga bërë një pytje hoxës. Jem një djarë që jetoj në Evropë, kam 20 vite, kam qenë në luftë në Kosovë, dhe te atëherë që të më pandohë që kam ranë burgë për krime luftë, gjoja se për krime luftë, ma shumë dhënje në metën tash kam dalë të i burgit. Atë atëherë kam një për Kosovë, jam marrë kohë, dhe kam marrë një gru, kam dashë një fe, kam dashë më falër, dhe kam marrë një gru në lume. Ata është mas 2 vjetë, kam pas një biznis në rru, kam dash me i më falë, dhe me ka pas një jetin, kam dash me një përgjith halat që më kësim feje, me të mund shumë më falën. Që ta është më kam do një problema, jë që i ka të alëtet, komplet i feje, i hi e ka për probleme për kukar alakit, kema dështu në biznis, edhe më dash komplet i feje, edhe ma më fundëm të pire, edhe më ta fa gjojë një gru me fetane, e të duhet ashtë. Pa të mvrash pijet dhe që tash ku ka kompost probleme shqipa ta koj gruzi ku më fejë 3 veta. Që ke po? Njën e desh ka vdekë edhe 2 mjetë. E tash ajo qilë o do këti të aziti për në blënë në atë mjë që më komë në muslimo. E tash të një shvjegjim të i hoqë, sa me po të shvedish, jem keqë. Të në mjë, se do më nikëm. Aleikum selam, profesor, a kitë kjartë? Pjesën e pare patat kjartë, kjo ka në burgë, e ndalë për burgë, thë që shtu. E ta është në përëndim. O, është martu. është martu, ka desh më dhëzu, edhe grune, ka marrë një gru, më dhëzu edhe gruja më falë, e ta një gruja, kërë ka nërish letrat, e ka marrë pusi edhe ka thonë shkëti ku dush. Jo. Kër ju ka dështu biznesi, cilën e kanë fillu të përbashkët, ajo ka dalë kretët prej fesë, edhe është nda prej ti, ka thonë meret ashtë një gru me fenë tane, sepse ajo ka dalë të klipri, po si rezultati kësoj problemeve me këtë grunë, këj ka therë 3 vetë me thikë. Edhe një anë i thotë është në gjendje shumë të randë. E tash që ka me bo, se pëtë pëndive të shumë keqë. Po shumë keqë pra. Po nuk bënë vla ashtu. Ta është njeri u nëse është therë keq, është fy, jo fy po, është të rëndu, është lëndu, pe i gruz, ta është me shkuve me bjashtu vetën i plak tjetër, ti që ke boti, kja sikur se me dalë me dikën me të rejt dikush, tani, përshka rejt dikush, ta është thu, hajde rëmë të tjetë, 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 rëmë, me shka këtu plak hale, jo mërje të të një kuna njerë për kësaj plak, jo ne, Mjekona për kësaj plage, e ta një këqyrum. Ata që ke bëti, ke bëti shumë keqë. Te e dohtë në bëti sabër. O dohtë një këqyrë punë të pak manë ryshe. Gruja, ko shkaj? Ka shkuve? O shku ola dikon të baba të nana. A, po, e pëse shku? Sepse të s'pi pëlqenë, një me, po, mirë. A ka parë me vete, ka nevoj mi dhamë? Ja, valla ka. 700.000 regjithshin. Kur zoti mësë ja aprovët pragin e derës me shkel? Kur derën kjamet? Qa po dhvina gru? Se anë ty, bënë po dhvina. Qa me borë unë a zëtë me konë sa katë? E gjithërëm, e pa dorë, e pa kamë. E menzi që ke gjithë një, menzi ke gjithë. E ta murë dikush e ta mashtraja, haj me dete, haj. Thu qeve që jem fukara, jem sakat, jem gjithere me ma murë dikush, se ti ish nush po, i dare po, që i ka sëtë dush po. Po shkona e, hej u dha mori kofti ara, bë, kur syte mi me të samë zatilëshën. Ja. Qëto do të me këqyrët? Do të me këqyrët nga i kantë se a jetë gru e cila ik t'len për pak se më për një biznis, dhe me thonë, a i nuk është për ty.
Dhe më thonë, a nuk ka desh për ime? A jetë ka desh për lek, për pare. Dhe këqërë ndrysha për tash, hala, urëci të zotit. A jetë ka ikë që tash që këni dështu në biznes, sepse aja ka mujtë, më konë bëti milioner. Profesor, po ma bëjnë me dhije nga regjia që është e njëti të gjusë në telefon, se si duket nuk e këtë pasin kuptu dhe bashmirë, po do të më kujtë sërështë. Po, shkode. Mirë, a e kujtëm? Shiko, ju lutën të jenë qaj djali, po e keni kuptu paket. Shko njët mirë. A njët e kam të gjeni. Po, urdra. Qëre, unë jam një djali, jem ushtari ushtris lirintarët Kosovës i brigadës 138 Agim Ramatani. Mas lufte kam ra në bërë për krimi lufte, gjoja se për krimi lufte. Mas asoj kuhe, kur kam dalë për burgjën 2019 në motër, jam në Spanje, për shka që dëmime, s'po mujë muhtinë në shtete. Edhe unë e kam dalë muhtinë feje dhe kam gjithë një grutë më lumët dëmë, me një fëmi jetin. Edhe unë e kam bo njëtë me kopë me rritë një fëmi jetin. A jemi kam të gjeni? Po, po. A jemi kam kuptar motër? Po, po. E kam bon jetë me marë me, fi, me rritë një fëmi jetin për hirë të Allahot. E ka posë djallë i emin Muhammed. Edhe në ku vazhdoj, ku më qile, ku marë atë grunë, nuk jem djallë që jem djallë që farë, na jem djallë nërmal, jem kom nërmal, më nënër. E tasë masi, në une ku më qile një lokal, këna ka përqy dy vite, këna posë probleme. Tasë, në qëtën e probleme, më të re, afërgumë se të rven. Tash, kur ka pos problem që se kam pagu shefat e vetëm ka firë muhe, hajde në dhirë një fare, ta ta që unat qajtën edhe u përlajtën, ma ta e ndërë rëmën. Edhe në atë moment e tam, një mbot tre veta për me mërrat muhe, në atë moment i kom qëput, i kom qëpërti të tretë. Edhe ma si që ndodhë i këtë dëras, a e mu në firë në fa, unë atë ti nuk të kom qurë dhe ti e budan ti e vetë, ta shpon vërone, ko morë një smi, e ti në rritë, ko morë një motër muslimane që u konë, është Arabk e Marokës. Është muslimon, kështë e mlumë, është, unë nuk e di, që ta që më ka dalë krejt, ta që më përgjegj, a full për zratë të takti, unë e kom gjithë rrugën të antit gjithë tonën, që si sane. A më kuptu dhe motër? Po, i dhe ashtë ta një asë një gojgjët, ta shë ne këmë pasë problem edhe me shefa të fajnat, po mua dhe po të një vetë në kështë që një një shumë gjina me atë minë, që e të një ka ta shumë problema, vëgjën. Nona edhe të pisket para djallë, djallë u traumatizuar, djallë të menu që një mirë i majkështë. E po më vrojnë shpjeti që qatë jetinit të ne di që në kërën të të kushe rritë një jetin kështë për një matë alloha. Po ta shë ne, unë këmë që të do shtë një spjegjën të këgjës, gjinatë jo ka vërën muë, ka vërën që kjo jetë e gjinatët, që do shtë anë e bo mire, bo në këtë në gjinatë. E kjo është mirë, falim dirit shumë. A të në selam alikin muë, falim dirit. Selam. Profesor? Ashtë ashtë e kjo është? Për kjo, nuk ka shumë ndryshim. Për si të që tjetë? Nuk ka shumë ndryshim, po. Dhe me thonë kjo, masë e është thërë me ta, runa zë. Ata kanë qenë shefat e... Allahu naru i që arabë. Ta në ajeve kanë dalë ka. Êshtë gru e likë. Ti ke desh me bo mirë me ta. Me ta. Edhe me thmitë saj. Nuk ka desh ta jo. Dhe që ka ku dërë mëre. Që apë mërzit që ka të shumë të ashtë. Të mësë shte vetë në sikletë së shkua jo. Kjo me te për profesor po mërzitët për djallin. Po mirë dhe djallin nuk... Po ti djale me zërësënja më rasaj, Zotë ta din jetin, Allahu e din, që ti ke desh me fitu sevap, edhe vetë më bu me gru, edhe me këqyrë qatë fmi, e sevap me rritë jetimin, edhe atë gru me bu me bur, edhe të fmi me bu me jemë, bapa me kujdestar, më kujdes për të me bikqyrës, të natë mirët e Zotit, por zden, kryte ka pasë ashtu aja, runa, zëtë Allah e drejtojtë të Zotë, da është jetë araben, da është jetë shqiptare, tjetë qka tjenë. Kër është insan, insan, kër nuk është insan, nuk është insan, s'ki që i bënë, edhe më se ledhë më pratë punë. Ti, më në u kitanë me avokate e me sene, më në u kitanë të më ishme pështu, e me kalu sa ma letë, që këthi e gjinë, në shala të bëjnë ata halale, pajtanë me ta, pështanë sa ma letë, se për me gru, bile asë më se ledhë më. Ajo, me pas menë dhe me dashtë, ti bashkur i thirë me thikë, e që ajo bë sebep, aje do të me thonë, në për jetë nuk t'la, komet një mu me qa komënësi edhe nëse bjene në burgje, unë komet të pagu avokatën e bla bla tjere tjere, sepse
ti për muë, e ke buktohën e të mbrojt muë, djallin teme, po, që kemi botit ti tash? Ty i bërë ki që ka i bon? Nuk i që ka i bon, Allah. Për ata më dhijim e shmu, për më dhijim e shmu për punën e, që ki të ka dojtë probleme gjenë që këthirë, se për gru, se për mambile. Allah e talë të uftjara, bilalimin. Më së thuj për më këthet me të keqë, të e në spruva, nashta është hajrë për ty, që e nda me gru ma heret, ke mujti me kriju me fal, me linë dhe e thmin, është ta kështë falë zotin e thmi, ta me rëdhë thmin, ta në mërzit e shala ma shumë. E ka ditë zote që ti me ta nuk mund është me bo, apo aja nuk është për ty dhe Allah të ka do për i sajna. Mundohu me harru atë gru, mundohu me harru. Po. Nuk e dim duke se sërish se kemi një telefonat, apo a e kemi në linje? Alo? Alo, selam aleikum. Aleikum selam, urdrani. Kam e pyqe për hoqen. Po, urdra. Kër jemi në të, po më interesan, kër jemi në të përmëshmet, shamull, namazit që u hi, po nuk i mujt me fal, a i kena bërq për të gardojnë atë përmëshmet për me fal, qatë shamull jacinë, se i kena bërq për shetanë. Namaz në kam e të fal. Mirë, nësë s'keni pyqe tjetër, a keni diçka tjetër? Jo, falim derit që dhe i nashon të mërdit me atë rostin e ati smije u mëjmon vazhdo, falim derit, selam aleikum. Aleikum, selam. Lëtë në Allahun për ta, lëtë në Zotin, me shëru Allahu Zëvëgjel. Lëtë në Zotin, se nashtë Allah e prënën duat. Lëtë në Allahun, ishala Allahu, ja shëra në djal, ja hjeka tot, ja rabbel alemi. Lëtë në Zotin, nashtë Allahu për dikun e për jush, e prënën duat, e shëra në djal. Doja musliman për muslimanin nuk thehet mrapa që ka dhënë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Sa për këtë pyqe standë më tërë Allah të rujt femrës kërë vjetë radita saj për mëjshme ajo vje ose ditën ose natën dhe nëse vje ditën vje në ndonjë kohë namaz dhe ti nuk e din ka derët të zotit caktimet të zotit. E kështu e që ndin të zame me falë pak ma vënë, sepse jenë zane, jenë punë, jenë shkollë, ku të dione, kur dëshme marrë abdes e shetë që nuk je për namaz. Në këtë rast të nuk falësh, natyresht, edhe pas pastrimit nuk e ke obligim me bo kaza, nuk e ke obligim bërës me bo kaza, sepse të s'ke lanë mangu kur gjë me qëllim. Të nuk ke lanë mangu kur gjë me qëllim, nuk e ke bërës. Po. Atër profesor, kalujem të këpytje që nga kanë arritur në form të shkruar. Selam aleikum, profesor, një dëgjus po pyto, që ka nënkuptoj me nefs? Që ka është nefsi? Nefsi, që ka është nefsi? Nefsi ka disa kuptime. Nefs një për kuptimeve të nefsit është edhe shpirti. Një për kuptimeve të nefsit është edhe shpirti. Një për kuptimeve të nefsit është edhe uni, egoja. Një për kuptimeve të nefsit është edhe ajana negative që ka njeriu të mbilën në zemrën e tina. Pra në varët në cilin kontekst përdoret. Në varët cilin kontekst përdoret që është përdoret për shpirt, përdoret nefs, përdoret për njeri, harrova, nefs, përdoret për njeri, me tërpe me shpirt. Përdoret për njeri të plot, për krijes, po përdoret për shpirt, po përdoret për egon e njeriut, për unin e tina, po përdoret edhe për vetit, apo veset, e mbjellora, që ka njeriu
në djoksin e ti në zemrën e tina, sikurse vetë pëlqimi, sikurse lakmia. Insani lakmus. I ka njeri u dëpor mënojt me mbyllë, me liftu, me i... Po, pronvarët në cilën kontekst në fjali i përdoret. Profesor, po pyet një dëgjuse, thot a kam të drejt me dalë pa mbulesë para një personi cili vjen me më kërku për nuse? Në nuk e të drejt. Kusht, thot, se ke të drejt, dje që ty bënja ka qëllu. Nuk e ka qëllu. Nuk e ka qëllu. Ke të drejt para ti që vjen me të lypë, ke të drejt me dalë, me ta pa ftyrën tënde, shëplakat e duarve tua, pik, kur gjëman shumë. Atër profesor, po bëjmë ne tashme një pausë po, të shkurtër. Para se me shku arrua, me thonë se nefs ka shumë kuptim, duke të thash, po. Gjaku të thuj nefs, nuk djetë se ka jo. Po, personë, individit të thuj nefs, shumë sene kuptime, shumë po. Sepse fjallë gjuhën arabe, që e dim shumica ju, për bëse edhe gatit e tanë, prej veçërive që ka një shprehje, ka me 10 kuptime, të në varë që është e përdorë. Po. E po mbojnë me dje, profesor nga regjia, se me që po pret një telefonat, po e marim, e pas taj do të bëjmë një pauzë. Alo? Alo, selam aleikum. Aleikum, selam, murtra. Jem një motër muslimane, të isha të dojt një dy pytje. Urdra? E kam një kunatë është e paralizume dhe i ka një 30 vjetë dhe është një gjendje kritike. Ushtë të lëftu me një dhe të isha të ja dojt hoqës një pytje, a do një janë gjitë në bulesën? A do një janë gjitë në bulesën edhe pse është e paralizume aja kur të më thonë të ka në martume, nuk ka pasë mundësi. E pyetja e dytë është çka do të thonë se një njeri dek pe i sulmit në kohë të lëm zemër. Kto ishin pyetjet e mia? A ka vetë dije motra? Urna? A ka vetë dije? Po, ka vetë dije. Aja kupton, a mos mundet me fol. Nuk mundet me fol, edhe nuk mundet, dhe më thonë... As me jetë, as me folë, as kur ja, aja, ma vedije. Mirë. E kjo është është pyqa. Për punën e Allahu ja, Rabia e lëtoft, nëse ka ardhe gjeli, Allah e lëtoft me dalë për kësaj dënjaje. Nëse ka jetë, Allahu e shëroft. Saj për këtë shamiz, bënë janë gjitë, gjithë sëse, por, për me kanë shamia tamam, dëhet aje me pajtu. Për ata në veta, a kuptën motra, sepse nëse kuptën, atërë ti fleti thu, për ta në gjithë shamin, muslimonet me kanë me shami, e ndo shaj që po, dhe me thonë për miratën, e janë gjithë që është i pranohet, i shkruat se vab të zëti. Allah e lëtoft jara për lalimin. Po. Përka që nëse njëri u vdes si ka sulmin zemër, a ka ndo një do më thonjë? Jo, nuk di, për pas që është vdekje, që është thëjnë vdekje paprita, që është thëjnë vdekje. Po, e paprita. Po. Ka hadith për vdekjet papritur, ka hadith për vdekjet papritur, ma shpeshajve të kja metë vdekje papritur shtohet, pra shumë një vdesin pas një paralajmërim pa pas mundet më hershme. Ka hadith se është rahmet i Zotit, sepse Allah dënde kanë me marë shpejt më spelan me hjek, se me hjek aj sënë që nërën heqë. Po, nanën tjetër, edhe vdekja papritur nga ona negative mundet me nxanë njeriu në gjenahe. Për deri sa vdekja e pritur, e që është pe kancerit, e pe smundjeve të ndryshme, pe pleshnisë, pe njeriu
jep njërit i jep kohë me o kujtu, me o pregadit, me punu për vdekje. Gjdo minutë, gjdo orë, gjdo kohë, pas kohë, me ra istikfar, me përserit shahadetin, me përtri imanin, sepse pret për gjdo minutë që pëjën, me laci me marrë shpirtin. E natërisht, është shumë më mirë, kur të vjen me laci me ta marrë shpirtin, e ti me kanë të kujtu vdekjen, e të menu për Zotin, se sa marrë me laci me ta marrë shpirtin, e ti met, pëdim këj ka met, ati Allah në arruj të Arabi. Pa. Mira, atër të ndëruar të gjusë, do të bëjmë një pauzë, pastaj do të rikthehemi në studio, ku do të vazhdojmë të ju mirëpresim në 024-156-614. Qëndroni me ne. Rikthehemi në studio të ndëruar të gjusë, do të vazhdojmë pjesën e dytë të programit, 024-156-614, qëndroni hapur, ndërkohë që po vazhdojmë të marim edhe pyetje që na kanë arritur në përmjet SMS-it. Një të gjusë, do të alijohet Daveti derë më dera për shtëpi, profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Po lejohet. Çdo mënyrë davetit, e cila nuk shkakton rrëmuj, nuk bën fesat, nuk shkakton përçarje, e tjere është e mirë se ardhne. E tani, a e mënyrë davetit, a bëhet na për dasma, a bëhet na për dek, a bëhet na për mezhliset e ndryshme, a bëhet tu, apo të vizitu njëz në për shtëpia, apo të vizitu në për ara të përnu në fushën, tjere tjere, se cilë e zinë atë mënyrë e metodën e vetë, apo në për gjamija, apo në shkolla, televizion, në radia, se cilë e zinë në atë mënyrën e përshtachme, me i bo njërzve da vetë. Por më rëndësi e gjithmonë, mësme shkaktur rëmuj, mësme bo, do me përqari, sepse da vetë është me përmirësu gjendin, jo me bo, me bo ndo një pesat. Pra asë prëna ndikoshe të përzene, ku ta dihune, zdo në hujë për fejë kur gjo, lëpja halalën, kërke fa njëri të ditë lirë. Po. Kemi telefonat, alo? Alo? A e kemi të gjusin? Alo? Me siguri ka X024-156-614 që ndroni hapur, ndërko që vazhdoni edhe të nashkrua një SMS pyetje. Profesor, një pyetje që ka arritur, paka shumë e njëjtë me ma djaloshin që kishim më herët, thot një dëgjus të si jam duke ndejt, profesor, më kap një panik dhe më duke si kur më dalet fryma dhe filloj mës me marë fryme shpejtësi, thot fillojnë rahjet e zemrës, ndërko që deri sot shkoj tek mjeku nuk arri me u qetsu. Por, thot, ka një vit që më dohë diqka e til edhe po më intereson një mendim nga profesoris qysh me e bind vetën që mu nuk po më dalet fryma që mës me më kap paniku. Profesor, tash e kemi të qusin të marim, më stalo me pritë, pas ta i këtemi edhe kësaj pytje. Alo? Alo? Mirë mra, ma urdra. Urdra, jeni direkt në emision? Po, jeni direkt, urdra. Mundesh me parashtru pytjen, urdra? Nuk e di, nëse na dëgjon, mundesh me parashtru pytjen. Mirë, me siguri nuk po na dëgjon, nëse ju ka ndërprej linja, profesor, këthemi tek pytja para prake. Këtë djaloshin se duket, Zotë dhe nëse mirë ka hankë, dhe ta që ka bo se loj fobije, se loj, dhe i duket që po e kapë. Dhe ka bo shprehita shme shku të mjeku. Unë po kujtoj, se disa e qëlloj, por njëri ju do të mjeku dhe vetë vetën ka pak, bile dhe shumë herë. Mund dalë me mendu, me kujtu Allahon, me thonë la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La haula wa la quwwata illa billah. Deri sa më ulë me pëshu, nëse në kam ulë në tokë, nëse ulë në shtëri u pështetu, deri sa të kalan, vjen veti.
me marr vete me të mirë, me të qetë. Dhe të më bo men se thonë njerëzit kanë ndryshime në sistemi nervor, kanë njëheri mirën matë njëri jutë, kanë njëheri duke që për dhe me dikë në shtë krejtë. Qastët është jetë njëri jutë, është psikologjia tina, truni tina. Për ata njëri jutë dhe të marrë vetër me të mirë, dhe nga dalë. Kër kapë dhe qëka atilë me kujtu Allahun. Me kujtu Allahun. La hawla wa la quwwata illa billah. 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 Dhe kështu më rabë. Dhe sa qëtësohësh. Edhe fry veti, nga vlanë, fry veti. Nëse falë namaz, fry veti. Fry veti, kënej koran veti. Shalat kalen një arabe. Po. Tash më duke të kemi një telefonat, alo? Alo, apë në dëgjan? Ne nuk parim me dëgjusin, nuk e di edhe njerë nga regjia nëse ka mundësi me na e bo me di e kemi, apo nuk e kemi dëgjusin linje? Po. Mirë, urdhra. Salam aleikum. Aleikum salam, urdhra. Kam një pyetje për hoxhën. Urdhra. Disa të bëjnë pyetje, jam një modë muslimane, kam bolis, fali namaz, recitoj Kur'an, ne po i pikë në ngjeshit në ramje, po më ka hi një mendim i qesë, nuk e di po tut në të në kohën, diçka po më vjen një mendim, si po do më tek nëmë. Jam qatë shumë e lëfë në tonë, si unës për mutra, po nuk e di se më ka këtë mendim, se më ka ndurë më herët, njëti se më shtu, po më ka dofë më të i gjyshe, ata që këtë mendim po më rinkryjë, dhe se di pëse shumë po vjen me kajtë në kohën, nuk e di. Mirë, faleminderit për telefonatën, të përshëndesim. Për e vëtër Allah në gjennet qëftë. Të ka hinkë për desë nana, sepse nana dhëtë me dikë. E me bëmë e dikë të para nana stani? Me bëmë e dikë para nana, shka bëhatë? Oj, mëtër. Oj, mëtër. Ti ma mirë me që me të vdekja jote, se sa të vdekja nanës. Me thonë, në ashtë të për dësët, në ashtë të për dësënësër. E me dhekë nësër, e me dhekë sët, që ka bëjtë që shë dalë zotët për para. Të varë kjo të halë. Për që je lëthë me nanën të anë, zgjidhe, zgjidhesh. Edhe një më ka në lëth me nanën të më pëjmë zgjithë. Për ata ka ardhë hadith të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Ka ardhë Gjebraili ka thani, ja Muhammed. O Muhammed. O Muhammed. Duje kanë të duash. Vesh dhije që kemë nda për tina. Duje kanë dush, a më dhije që kemë nda për ti. La ilaha illallah. Ahbib men shet. Fe inne kemë farik. Duje kanë dush, sa të dush për dhije që për tina kemë ta. Wa amel ma shet. Fe inë në keme të zijun bihi dhe përna që ka të dush, ama dhije se për ta kemë është përbly. O ishë ma shetë, fe inë në keme jetun, e jetë sa të dush, po një ditë keme vdekë. Walem, anë sharaf el mu'mini, qiyamu hu billejl, o izzuhu istighfaru hu istighnahu anin nasë. Dhe dhije se krenaria muslimanit është namazin e natës, në namazin e natës.
apo nderi i tij apo është në namazin e natës, ndërsa kanaria ti më e lartë është me qenë i pamvarur për njerëzve. La ilaha illallah. Por pjesa e parë pra intereson neve. Ahbib men shi'te fe inneke më fariku. Duje këndush, por dje që për ti ke mundta. Dhe të mëndaj motër për nanë, se për babës, se për vlatë, për motër, se për burët, se për grusë, se për shokët, se për bile për kësaj dynjaje krejtë, oj, motër, dhe të mënda, dhe të mënda. Dhe të më vdik. Por, që ka me marë me veti, ku për shkojnë, ku për në qojnë. A thu valë është Zoti kënaqur me neve, e ta përgëzojmë vetë vetën tonë, apo është i hidhruar me neve, e ta ngushëllojmë vetën tonë prej tashit. Allahu na mëshiroft, ja Rabbel Alemin, sa të jemi në dynjat. Allahu na mëshiroft, momentin që kena me dalë për dynjaj. Allahu na mëshiroft, natën e varët, ja Rabbel Alemin. Allahu na mëshiroft ditën që kemi me dalë, para lartë madhërisë ti e me dhonë llogari. Allahumma amin. Nuk e di a kemi dëgjues, nëse jo, atëherë e marim pyetjet që na kanë arritur në formë të shkruar, apo me sa duket e pasnim një dëgjues. Alo? Selam aleikum. Aleikum selam, urdra. E kam një dy pyetje për hoxhën e mbarojt. Po, urdra. Këtë i falim që në lëbët, a falit vetëm në El-Fatiha janë, ka përbet edhe një surë që të sejtën në januarit, për shambull së në lës, të falim vetëm në El-Fatiha janë. Edhe pyetje në dytë është, pra selamit këtë të falim e të vijatin, a bërë një dërgullë e salavatit. Mirë. Faleminderit shumë profesorat, të pyet kjarta, sepse unë të parë nuk e kam shumë të kjartë. Mendova që kuptove ti. Jo, nuk e kuptova plotësisht. Para falë se njëtë në thamë, nuk nuk e që fatën e mdukët, a bënë me që fatën apo në sure. Dohet, që që namazë se njëtit, edhe e farzit, ka nëse më ndën 4 qatë e farët, nëse më ndën 2 qatë e farës, janë sikur se 2 qatë, nëse më ndën 2 qatë e sinet, dyre qatë e sinet janë sikur se dyre qatë e farës njëjt, vetëm se njëjt ndryshon. Ndërsa nëse me ndonë 4 qatë e farës, më falë, 4 qatë e sinet, atëherë, sineti për i farësit, nëse 4 qatë e ndryshon, në rëqatën e 3 dhe në rëqatën e 4, e kënojna vetëm fatihan pasurën e farës, ndërsa në sinet, e kënojmë fatihan dhe surën. Ne ku të falim jacin, 4 qata për drejt, 4 qata për i qeni. Në rëqatën e 34, që kënojna, veç fatihan. Po kërë falim 4 qatën së në, që kënojna 34, fatihan dhe nësure. Së njëti, në gjdo rekat, e ka farzën dhe ka, e ka fatihan dhe ka nësure. Nërsa farzë jo, farzë ka vetëm parë dhe dytën, por jo të 34. Nërsa pyetja fundit ishte në fund, do më thënë, kur të këtojmë edhe hijatin, a duhet edhe selavatet? Kur? Në ulljen e fundit, po. Në ulljen e parë, jo. Në ulljen e parë, vetëm të hijatin dhe shahadetin. Ndërsa në ulljen e fundit, duhet edhe selavatet, po dhe dua. Dua me bëhet sunet. E ulljen e disa namaze kanë vetëm një ullje, dhe që është e fundit. Parë dhe fundit, se përshamën namazë e sabat me dyre qate, e ka një ullje, dhe konsiderot e fundit, po. Një tjetër të qusët alijohet, marja e kuponave, për lojsh për blyse që i për në për marketet tona. Dhe jo, shalla, sepse ti pashka me bli malë për veti, për shpe, e ti të ko tep një kupan që atër, lejohet, shalla. Atër, alijohet në islam, thotë ngrënja e mishit të plumbit? Po, sepse plumbi nuk është shpenz grabitqare. Shpenzët të cilat nuk e grabitqare, lion me horë, si flanzat, plumin,
Atatürk gelişme çaka. Dafar bu bize doçka diyun doçmu dönü taştur. Sediye emin aşpaz ve kaplat. Ndırsa aşpaz izzet të cilet yen grabit çare ato yen sikur se shtas të igra. Sikur se shtas të igra. Për ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përfshin një hadith, ka thonë, na janë ndaluar kullu dhi nabin me në siba o kullu dhi mihlebin me në tajir. Gjdo shtaz e cila i ka dhëmë të synit, shtazet mish ngranse, pe jujku të përpje dhe të leoni, i kanë dhëmë të synit. Dhëmë të synit, qëtajnë që e qkyn gjenë, e qëta pejgamberi në një figurative alegorik i ka thonë, gjdo shtaz që i ka dhëmë të synit. Pra shtaz mish ngranse, sepse shtaz të cilat nuk i kanë dhëmë të synit, matë më dhejt, shkyjës, ato nuk janë mish ngranse. Se për shamull kaproli, nuk ka mish ngranse, për ata bën me hangur kaprolin, drenin, nuk ka mish ngranse. Gjirafa nuk ka mish ngranse, zebra nuk ka mish ngranse, futet në grupe në shtazve tegra, po nuk ka mish ngranse ajo. Ndërsa shtazve të egra, mish ngranse, jenë tanët e kanë dhëmë të syunit qitë të njashtë. Pe ujku të përpjit, dhe të leoni, ato e në haram e hangër. Ndërsa nga ona shpazve, pe gamë e konsertë, me khlebin. Ato që me thëj që kapin, shto, e kapin, e kapin gjenë me thëj. Përpos që ka me thëj, me thundra, kapin shpazin, zogun, e, qurën, e pulin, e lepën, që atë gjojnë, runës dhe thmijun ka një herë, përposane e kanë edhe shqepin për para, nuk e kanë të drejtë. E kanë në mënyrë, e kanë të kthyen, çka më thon këto në formë, çka më thon formë, pak formë elipse, çka më thon. E kanë si formë elipse, sikur shqiponë për shembull. E ka shqipën e kthyen. Çavka, sora, këto shpes, se më shgrosa e kanë ndërsa pllumi nuk e ka, më rrplumi që rja shpe, që ka këto shqipën, që dallon pe çavka se pe skefterit e pe shqiponi se tjerë e tjerë. Pra plumën bërë me hangër. Kalojmë tek një pyetje tjetër, thot a lejohen shkurtesat në islam. Shembull, kur përmendet Muhamedi alayhi salam, që shkruhet shkurtimisht, po. S-A-W-S që shkruhet, kjo S-A. Po, kjo këte e përdorin shumë, shumë, që kanë këta? Hëgjëllar, po, se ta hëgjëllar në shkën libra, po, autor, ashtu më thon, autor të librave të ndryshme, lektor, redaktor që redaktojnë, korrektojnë librat e ndryshme fetare, e shafën e shumë herë e shkruajnë me simbole. E që kjo me simbole është gabim. Në po thëmë se është ndaluar e haram, por e gabim. Sepse, kur të shkruash së a vë së apo çka është ajo? Po. Ti apo e shkruan për me lexu? Apo e shkruan vetë e çka kum shkruan? Nëse e shkruan për me lexu, çashtu sa lexë kërkosh. E kalon. Qëllimi është për me rënë njerëz të selavut të pejgamberit nuk është. Jo, është të shkruat plotro. Shkruat plot sallallahu alaihi wasallam. Ose alehi selam, ose alehi salat o selam, ose dështë të tjilë. Për ata olemaja, shumë prej tyne, jo pak, e kanë kritiku shumë këtë metodologi, edhe në kritike shumë së më pëlqenë heqë. Për ata unë mundohëm në tëna libra të mija, bële se më ka ikë dikën do një liber mërzitna, pëse më ka ikë, më vje keqë. Për ndryshe, dua gjdo herësat dhja nëmëni pejgamberit, mëra salavat në bite, sallallahu aleyhi wa sallam, mënyur që edhe vetë ka të ledzaje, ka të kërëgjaje, ka të shkruj mëra salavat në bite, po të njëtën kodë ata që ledzojnë librin, mëra salavat në bite, e tani, nështë tani hisë se vapët më vjene dhe mu, që jem bo sebe për kam shkru, e ne kem, e pejgamberi, ne kem nevoj për se vap, e pejgamberi ka thonë, sallallahu aleyhi wa sallam, ka thonë Allah azze u gjellë, po,
Kalan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aleyhi meraten sallallahu aleyhi bi aşere ay ki bin salavat bimun yiher ka thonë kamara zotë salavat bi të dhët her. Pra ne kem nevoj për këto, për atë arsye nuk do të më bëhet tamaçar, kopratë, por dohet me shkruhe aleyhi salam, aleyhi salatu salam ose sallallahu aleyhi salam e tjere tjere. Gjithashtu edhe studentat e sahari bëjnë punimet e tyre, punimet që e kanë kësi për diplomë. Gjithë mënë atë reki vërejtjen edhe shdo kuj tjetër shkrujet plot aleyhi salam aleyhi salatu salam salallahu salam allahu salam amen zilat që shdush nuk ka problem kërësoria bir salavat mbi atë të dërkuar mbi shpirtin e ti të pastërt sepse allahu bjen salavat mbi te me lasjet bjen salavat mbi te allahu në ka ardhuru në emra salavat mbi te ka thonë allahu zogjel ja e ledhina amenu ka thonë allahu zogjel إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أهل الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله فضملاتنا بصلوات ببيغامير أي مسلمان بنذي صلوات بته صلى الله عليه وسلم فرانا أردرا مرا صلوات بته Profesor, për marim telefonatën e fundit sa i përket linjes direkte me t'japim hapësirë të përfundojmë të faktën pyetjet që na kanë arritur për sonte. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Jemi muslimane, kam një pyetje për hojën. Urtra. A ka mundësi më të shpjegoni çfarë do të thonë një kohë shpenda dalë ndyshje para do ditën ka hyrë në dhomë, pa pritë më zëmëhonë, e thashtë të shtetë të hojën, se çfarë do më thonë një. Koha, ka në i shenjë të mirë apo të keqa, së është do më honë kur gjesë. Mirë, falim dirit. Allah e tërë, dalë ndyshja është prej shpazve të cilat shumë shoqërohen me njerëz. Edhe ndyshja është një shpezë e cila ka marak me shoqëru me njerëz. Sigur se plumat kanë marak me shoqëru me njerëz. Për ata dalë ndyshja është shumë interesun edhe atë strufologën e strufullën e vetë me bënë në për shpijat vjetrat njerëzve, në për aharije, në për shtalla, në për pleme, në për sepse në farë mënyrë e një vetën sigurt karshin njerëzve. E një vetën matë sigurt. Dhe zakon e njerëzve të në kja prishën së të rufëllën. Pra ardhe himrana, ja, dhe në me kanë shak me ty, me kanë këshi me ty, për ju në dhëmë tonë se pëngan për në bërë të në, në hërë të në, në pëmë tua diko në, në i skajt shpiz diko në. Ta ka që zotë ati kofshin falë, bëra një strofull diku nëse nëse bën vetë më se ngutë kur gjithë ka të sen po, se bë marra kësen mirë, profesor ti marim edhe ato pyetjet cilat na kanë mbetë në fond të shkruar një dëgjues thot e kam imanin shumë të dobët a mundesh me ma dhënë një këshill Allahu truj, kjo është ai mirë ku njeri e kuptan që ka imanin e dobët është ai mirë të mirët na të mirët për vetën të në vëllaj motër Thona e kene imanin e dëpt, e kush ma dëpt, e kush ma të fort. Edhe na që jepëm dërës të tjerve dhe ne kemi imanin e dëpt. Edhe ne kemi nevoj me fërcu imanin tonë dhe tonë ka nevoj me fërcu imanin e vetë. Allahu zëvë gjelë pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallim i ka thonë se lemu të tjerve. Ja e juhën nëbiju të qillah, o të pejgamber të të zotit. E që është me tuta, e se tuta ta, a i tuta që të dësësi, por halama shumë, halama shumë. Dhe ka thonë Allah, e lidhin aminu, aminu, o ju musliman besani. Pa i përdire sa është besimtare, pa besan, se për qënë besimtare, po me pësu halama shumë. Me shtu imane halama shumë. E ne kemë nevoj shumë me përtri imane. E imane përtrijet duke o nërë dhe me ndu. Sa jem muslimen të fort, sa jem dëpt, sa në kam ashtru dënjaja, sa jem përgaditun për ahiret, sa jem përgaditun për takimin ton me Allahun Azza wa Jall. I të takimin me Zotin është pyqe kohave, pyqe kohë, tash me nërë vdekja sante, vje takim me Zotin, mos s'ka mo, s'ki hapsira së përgadit. Tani, Më kujtu Allahun sa ma shumë e thënë La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sepse kur guha kujtën Allahun, ja kujtën trunit, trunit. Kur ja kujtën trunit mendjes,
Allahun Azze ve Celle truni filan më marë me te, filan më marë, më marë me lartë madhërin e Zotit, me meditu për te, me falendrua te, mi tuta tina, mi përkështu ati, me dasht halama shumë, me dasht ate që dënë Zotit, me urejt ate që arrejnë Zotit, se punë e gjunaheve tjere tjere. Pas ta me fësyrë, ku jem të farzët, ku jem të obligimet tona, gjithmon për farzëve. Se përse në thutë më karo imane, për dëmë ngritë imane, kërse namaz nuk falë. Kërse fa namaz me imane për toke, ma ima maj, e veqës mës pas dhe i skrejt. Pra qërë, që shpër dëmë për mësu imane në tënë, pa falë namaz. La ilaha illallah, falë namaz. Nëse është temë dhe është e zbuluar, më mlu. Nëse jetë të bëndë një gjëna, me ikë sa ma shpejt për ati gjëna, më pëndu të Allahu, të bareke o tala, më pëndu të Zoti. Allahu na fërcoft imanin, ja Rabbi Lali, me lëzu Koran, o shteje për më rëndësi, me lëzu Koran, me falë namaz na file sa ma shumë, me nejë sa ma gatën sejde, me pas në mendje, dhe në zemërën shpirë, të emërën Allahu të zëvë gjelë sa ma gjatë, të bareke o tala. Po, pyetja e radhës, një dëgjues thotë nëse premton dhe nuk e realizon premtimin, çfarë gjunoaj ka bërë ai person? Kjo varet. Kjo varet. Nëse premton dhe s'u kryen, kanë herë premton, nëse s'u kryen. Për shembull, nëse premton gruasi, premton burrit, premton fëmijëve. S'ka më ta buktohen, ka më ta buto, këtë punë ka më ta plotësuar, këtë dëshirë, po s'mundesh. Kurçë. Ose premton shokët tan, pas bën punë kurçë. Kurçë s'narkon zotë. A në pësë është mirë, është kulturë, mja kërkua halalin, mja shprej pamëncin të ndë për me realizu, e vlecu qatë dëshirë, qatë përmë të më që ke dhe në tjerë. Por nëse ke mujtë, e nuk e ke bo, atërë mund tjetë ke punë keshë, nuk është si fatë i muslimonit. Sepse cilësia, pe cilësive të mënafiku të shkur për më të anë, nuk e qënë vendë. Qëshën për më tove? Të thuj bire ku më harrua, se thuj s'ku mujtë, ose, tërsa o Allah për më tove, apo që së deshë të mëni për atë punë, ose që është i bjena jo. Kjo zëllësi më nafika, vo. Në kjo zëllësi besim tonë. Vaj dhe vada, khlefe, ka në hadith. Dhe ku për më tonë, e thëmë për më tim nuk e më bonë. Ndërsa nëse ke bo bjeve, për më tim kjo mesele tjetër. Mesele tjetër. Po inshallah të s'ke bo bjeve, s'ke për më tu. Pra, për më tonë s'më në kryn, ose për më tonë më në kryn, për s'dë me kryn. Nëse premton s'po ne kryen kur gjë, është mirë me lip halal, me thon fal, se premton për shkak premtova që marr me nejt. Po ty bën më banën punt. Se ne më premtova dhe një të po ta marr dhoni, sinqert ke që do marr dish të marr me nejt, nuk më bën punt të vllon fal. Më bën halal, të lutem, falni. Sëm keni prit. Ndërsa premtova po nuk po du më ardh, kjo është më keq. Kjo është më keq. Po. A marrin thot fëmit sysh dhe qëpar dove duhet mi u këndu? Po, sysh marrin fëmija pas një dyshim, kësh nuk marrin sysh. Për ata do të mërujt mësme gufun fëmi, mësme gufun fëmi, mësme e vesh shumë mirë nësë është i hesh shumë fëmija, nësë është i asrejtë, mësme e vesh shumë mirë. Dikush mënohet, është në gjendje, me cindra kilometra me bo, vesh mi blef mi tishat s'ka kërkosh. Keq është e pun. Keq është. Je kam të nësrejtë, këmë bashkë të ki të nësrejtë, bashkë të ki të pare nëse, bashkë për sot me vesh ma keq. Hajtë se bëllë vesh tishat miraj. Tërë putë është për hjeka, veshë keq e ma keq. Osmanë radiallahu anhu, nipave të vetët mire, kërë ka vrejtë që jenë të mirë, ka marrë dëshka e ka ly ballin. Për me shumë tu, mësë më dokë shumë i mirë, mësë më rasë jush. Pra, mësë e vesh mirë. Tani, nëse gufanën të dënë zemra shumë, thuj, mashallah, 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 të për mësë ku, djali që ku ka. Librat mësili që këtë shumë për ku, për thuj, mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah të barakallah, mashallah të barakallah. E nëse mërë si ujsh pra një se kanë, kështë në shemira një se me kajtë e tjere tjere, është mirë, që e përsen që i ka rasë si ujsh, nëse dinë kështë i ka rasë si ujsh, me marë do ujë tine, ose të abdesti ti, ose kërë laj do ujë që ofte një dy grushta, ose një bardak qajta një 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 qka, atër është
dë vakt jëtë, 7-8 nëzajtë me mërdhith mjën e së mesos, dhe mja këthy fëmiju të në qafë ma shpine, po është mirë për vrejtë fëmiju, mja këthy upë më torë, kështu befa, si mja këthy fëmiju të, i kalen me emër zotit, edhe me fry, me knue, me që dorën gjëks, mja knue me fry, mja knu fatihan, edhe me pështu fëmijun, pasaj të spedohen e se din, kullu vallahu hatri herë, kullu udhë brabit felek, كل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس تكاش تفرينه قال دوف تيرا سورة تيه قهديثة قابور هذا تكاش في آية تبات قرانورة فا أتر Profesor, vetëm edhe një pyetje të shkurtë kemi për fund, meqense është e fundit që kemi këtu, thotë a duhet i falim 4 recate sunet para xhumas? Tek Malikit dhe tek Hanefit gjumaja ka sunet për para e që është edhe mendimi Abdullah ibn Mes'udit radiallahu anhu me falë 4 recate para gjumas e 2 pas farzit ose 4 pas farzit ose 6 pas farzit që ka thane bëj sufi na 32 farz këtu janë namazet e gjumas këtu që Me falë, 4 recate ose 2 recate sunet para xhumas. Po. Mirë, atë ishte e fundit profesor për sonte. Faleminderit shumë për kohën. Të nderuar dëgjuesi, falenderojmë të gjithë juve që na keni ndjekur deri në këtë çast. Inshallah takohemi javën që vjen. Deri atëherë, mirëmbëjtje.